Jo! Buongiorno. Qa bone, Ç'kemi? qa bet. Do bëjmë Don Johnin sot. Erdhën prapë, vlla. 100%. Se jemi pak si pa energji kështu, valla. Leze, ka prapa skena që nuk i dini ju, vlla, dhe më mirë mos t'i dini se ka qenë moment terror deri tani, vlla. Ka qenë panik. Se ne për ata që se dim, për të gjithë do me thënë. Bëjmë edhe çik trading kështu. Bëjmë trading, vlla, kështu që në qoftë se doni këshilla, vetëm ne mos na pyesni la se. Në njerë trading, imagjino. Ti mund ta kesh nis ditën super okej, ë? Kjo është komplet ditë pozitive me diell të zgjuesh tamam vlla, të mos kesh as ndonjë gjë për të bërë, je komplet Për chill. ditën, valla, qa. Ndërkohë që bën atë kafen e mëngjesit vlla, shikon kësa unë ti edhe thua It's going up, thua ti. Kjo është buy vlla. Bën një dy analiza, bën dy analiza për buy, edhe në fund nuk e di se si vlla futesh sell, është crazy vlla. Edhe jo i këm buy gjithë. Kështu Po, Për që ata që se din qa është trading, mos u mundoni kur ta zbuloni se çfarë është. Nëse kthehemi dhe në ka dhe gjëra, jo, ka dhe gjëra pozitive trading vlla, thjesht nuk i dim ato. Anyways, jo valla, se më është bërë fiksim ky mikrofon. Don Johnny vlla. Hodhëm një post kështu, po nuk është se ke shumë komenta dhe nga kapi syri këngën e Don Johnny. E kam komentuar shumë edhe shumë raste do 100%. Edhe në 100%. video të tjera për shembull. 2 minuta 8 sekonda, këto klasike të Don Johnny se ai s'para bën. Ka bërë një këngë, por në përgjithësi bën shumë të shkurtra, i bën tipo freestyle, gjëra të tilla. Po. Ku që vendos? Më duket valla se kur dëgjojmë, nuk e di pse. Pse? Ë? Po nuk e di, e shoh nga një, më duket se është drejtuar këtej. Ti e ke drejtuar nga mua. Profesionaliteti la. La kualiteti. Vetëm se mos kap të bluzë edhe. Jo, ora s'ka. gjë. Anyways, bro, se e zgjatëm shumë. Kështu që E do ta zgjasim sa të doni vlla. Që tani, Këto probleme nuk ka lënë asnjëherë. se s'ka ashtu, gjë. Po, shi, shi. Do hapim një GoFund, vlla. Dakord. Do hapim një GoFund se me që YouTube-i nuk po na paguan, se na suportoni juve, po deshët. Të blejmë një palë kështu, vlla. Shpi. Të blejmë një shtëpi. Jo, re. Ti hedhim në një trading dhe ne vlla dhe. Kështu që Po pra, bëjmë filma. O vlla, Silento, 100% a legendo, Johnny Legendo, oh shit bro. Johnny Legendo. Ë? O vlla, Komplet mafia. e bëri Peaky Blinders bro. Ama për video besoj se Don Johnny në vend të parë vlla. No, crazy. Për video është crazy bro. Nëse ka shumë gjë. Po që kjo video fikse është Po bro, kam parë filma që janë më pak film sa kjo video vlla. Është crazy. Çfarë do? Janë hedhur triliona këtu, vlla. 100% a legendo, Johnny Legendo. Jo veç një nat Me ty kam më shumë kujt s'mëj me shprej me një kang Situata ma në frime. Jo veç një nat Ku je unë be zemra ime. Dy t'kam të tash Një imagina. Silento, 100% a Kjo vlla do jetë në ato këngët që Ku je unë be zemra ime. Shumica e njerëzve që janë jashtë Shqipërisë nuk e kuptojnë për faktin e gjuhës. Po do bëhet virale për mendimin E di çka tim prapë si prapë vlla. Sa fjalë për shembull edhe se kupton se na ajo autotune pak na njeri bën Jo, se kuptojmë ne sa fjalë. Unë po them ata që s'kuptojnë fare shqip vlla. Prapë do Po, dëgjojnë po, për mendimin tim. Ah, okay. No, ka shumë ritëm. Dy t'kam të tash Një imagina. Silento, 100% a legendo, Johnny Legendo, Silento, 100% a Cento, Johnny Legendo. Karteli Sinaloa, akuzat janë shumë tona. E lëmbina sul. Karteli Sinaloa, akuzat janë shumë të rënda. Qa janë? Shumë trona. Ah, po. Heavy. E bëri. E nisi nice, po. Talento, 100% legendo, Johnny Legendo. Karteli Sinaloa, akuzat janë shumë tona. E lëmbina sulmojna nësë mbysën se nuk bona. Green, yellow i du stonat, s'fala me pak s'më shtona. Po. I kam të telefona, do biznise e do gjona. Nësë Kam do telefona, do biznese dhe gjona. Që di me qa Ka stili madhi, vlla. Që di me qa merret. Doni? Ka stili madhi, vlla. mbysën se nuk bona. Green, yellow i du stonat, s'fala me pak s'më shtona. I kam të telefona, do biznise e do gjona. Nësë m'pysin për vete, s'dërzona kur s'dërzona. S'fiksojnë kam i lingona, s'gjani jam o vetë jona. Silento, 100% Doni, vlla. legendo, Johnny Legendo. Silento, 100% legendo, 100%, Johnny do, do. Legendo. Na, bro, prit, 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 hold on, bro. Se marrë shumë shpejt. O vlla, po me video, me këngë, me ritëm, me gjitha, vlla, kjo këngë është Ku crazy. gjithën gjithë ato lek njero. 10 milion, vlla, views në një muaj, ja pse. Pak s'më shtona, i kam të telefona, do biznise e do Ha? gjona. Kush e vetë? Nësë m'pysin për vete, Po doni në përgjithësi. S'fiksojnë kam i lingona, s'gjani jam o vetë jona. Silent Ka tha, zoni jem. Se e do gjona. Nësë m'pysin për vete, s'dërzona kur s'dërzona. S'fiksojnë kam i lingona, s'gjani jam o vetë jona. Doni jem është vetë, 100% Na e thoni nëpër komente. Johnny Legendo. Silento, 100% legendo, Johnny Legendo. Me dollar, ë? Doni, vlla. Ja, kush fucking bën video kështu, bro? Kush fucking bën video kështu, bro? Se mu na janë fik mikrofonat që ku na ndodhin këto fatkeqësira kështu. Edhe s'valin videot edhe ju thoni pse s'u një video më shpesh. Po, I bëjmë ne video, nuk është se si bëjmë. Po kush e di se sa video na janë bllokuar. Të paktën 30 video që si kemi nxjerr në. 30 video nga këngët që na keni sugjeruar ju nëpër komente janë bërë, vlla, shumë burkoa, janë montuar, janë bërë gjitha qa ka qenë për të O bërë. mungon të zëri për shembull, o ku dëgjoj unë regjistrohesh krejt video, ngjes video. Mungon të heqin drita, vlla. Një 50 video mund të jenë Crazy. kështu vetëm me copyright, të paktën 50 këngë. Ato, vlla, di çfarë ishte problemi, të paktën do kishim marrë një sketch nice në një gjë, ta kishim hedhur në TikTok. Se do, se po s'pam gjithë videon. Ah, nëse. Po të paktën do shifin të, vlla, që e bëm, jo se nëse ndoshta mendojnë se thon këta, ne e shefim, Jo, e shikojmë atje dhe nuk e bëjmë, Çfarë kupton? janë Noizy për shembull? Klevio. Noizy, vlla, na ka mërzit shumë zinua. Noizy Klevio, kush është tjetër që do gjithmonë në copyright? Klevio, vlla, në fillim nuk i bllokonte, tani ka Dy vëllari video kemi bërë. Po. Tani ka filluar i bllokon. Albumin e ri që bëri tani nuk Edhe është ai që Varosi më duket na ka bllokuar një këngë. Ndoshta. Po Noizy na ka bllokuar gjithë albumin, o vlla, se kishim bërë në video na 25 minuta me tre këngë bashkë. Yy, crazy. Ato po ecnin crazy, bro, Kemi po humbur dita. Fati është i madh, vlla. Fati nuk ta bllokon. Asnjë këngë nuk është bllokuar. Mosi, vlla, nuk ta bllokon kur, Elaj, bro, nuk ta bllokon Asnjë, kur. bro. Elaj biles të komenton nëpër video, vlla, Elaj është i madh. Respekt e like. Respekt Elaj, la. Kështu që video, vlla, po u pëlqeu, komentoni këngën e radhës sa më shumë, vlla, Olin. Bile sa më shumë views ka, aq më mirë. Gjeni na këngë me miliarda views. Dhe Gangnam Style. Edhe TikTok Dan Reaction, Na ndiqni edhe në TikTok atje, ta çojmë po, 1000 se followers. duam të çojmë 1000, vlla, që ndërkohë që bëjmë një video, ndoshta mund të hapim live e ta bëjmë reactionin live, bro. E kupton, nëse doni të na thoni diçka, ta lexojmë në moment edhe ta shohim si ecën ajo punë. Instagram, një ti emër, do vazhdoj me sondazhet që do na thoni këngën e radhës, çfarë më thënë më tepër, vlla, ne shihemi te tjetër. A, do hapim edhe GoFund aty, do blejmë shtëpi. Të blejmë një palë shtëpi. Edhe jemi në Shqipëri la, kështu që shihemi te tjetra.